Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta përcolli një mesazh urimi për të gjithë besimtarët Bektashin në ditën e Sultan Novruzit. Në këtë ditë të shenjtë Meta uroi një të ardhme më të mirë dhe më të bashkuar për njerëzit në mbar botën. Në këtë ditë rëndësishme, në ditën e Sultan Novruzit, të lindjes Imam Aliut, në këtë ditë ripërtëritjes të natyrës, por edhe të shpresave për një të ardhme më të mirë, që të na gjej më të bashkuar, më solidar. Nga kryegjyshata botërore e Bektashinëve në Tiranë, Meta tha se 22 marsi është edhe dita e demokracisë, ndaj dhe bëri thirrje për bashkimin e të gjithë shqiptarëve. Dhe sot është edhe një ditë e rëndësishme, gjithashtu është dita e demokracisë, është ditë thirrje për të bashkuar të gjithë rreth atyre vlerave që e bëjnë shoqërinë tonë më të drejtë, më të sigurt, më të shëndetshme, më të begat dhe që i mban të rinë dhe fëmijët këtu në dhomën tonë përbashkët.